Faleminderit për pjesën. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijoi turin e takimeve me përfaqësues të biznesit në qytetin bregdetar të Durrësit. Gjatë bashkëbisedimit me sipërmarrësit, lideri demokrat premtoi unifikimin e TVSH-s 6% për të gjithë operatorët turistik. Do të bëjmë unifikimin e taksës e tatimit mbi vlerën e shtuar të TVSH-s 6% për gjithë operatorët turistik. Me programin tonë 6% unifikohet TVSH-ja për të gjithë operatorët turistik, për gjithë zinxhirin. Ndërsa tha se turizmi është sektori më i prekur nga pandemia, kryedemokratit ilsoi si të vetmit që nuk morën ndihmë direkte nga shteti. Turizmi është në sektorët e goditur më fort kudo në botë nga pandemia, morën ndihmë direkte ekonomike pikrisht për të parandaluar këtë që të ndodhi ty dhe që për fat keq nuk je i vetmi. Nga informacionet dhe nga bisedat që kanë patur. Jemi të ngjashëm. Të vetmit që nuk morën ndihmë direkte ekonomike ishit ju. Kur them ju, them sipërmarrja në tërësi ka marrë paketën më minimale të ndihmës ekonomike ndër vendet e rajonit. Basha premtoi se me ardhje në pushtet do të hap 110.000 vende pune, si dhe do të ulë çmimin e karburantit.